Vlerat e luftës antifashiste nacional-shirimtare të popullit shqiptar dhe kontributi në këtë luftë i popujve të Bashkimit Sovjetik ka mbledhur sot një aktivitet të përbashkët kulturor përfaqësues të pushtetit vendor në Berat, përfaqësues të lartë të ambasadës ruse, shoqatës së miqësisë Shqipëri-Rusi dhe veteran të luftës. Aktiviteti është përshëndetur jo vetëm nga bashkia e qytetit, organizatorja e këtij eventi, por edhe nga zëvendës ambasadori i Rusisë Dimitri Verchenko, që theksoi rëndësinë e luftës dhe peshën e madhe që mbajti populli rus e shqiptar në të, ndërsa u ndal edhe për debatet sa e përket ditës së çlirimit. Le të debatoj opozita me koalicionin qeverisës, por populli duhet të festojë së bashku. Demokratët, socialistët, komunistët dhe legalistët duhet të festojnë të dyja ditët, edhe 28-ën, edhe 29 nëntorin. Merita e popullit shqiptar në luftën antifashiste është e padiskutueshme dhe heronjtë e asaj lufte duhet të nderohen e respektohen për jetë. Verchenko është ndalur dhe në marrëdhënien Shqipëri-Rusi, duke u shprehur se këtë marrëdhënie bashkëpunuese e miqësore mes dy popujve kanë qenë, janë dhe do të jenë shumë të mira edhe në të ardhmen.